Ola në po, nga duhet kuptoj unë që mbaroj karantina? Do shikosh një dritë bardhë në fund tunelit. Lenci duhet të flasim. Në rregull, Manjola. Kush është Manjola? Kush është Lenci? Alo. Që kur filloj karantina kam 11 vjet pa vajtur në palestër. Të duke më gjesi ka ty. Ja bën mu. O, që nga më dhe lop. Qa do amë në gjithë misa? Qa da lop tani me këto i kanë dinë, Adrian? U të vete më qa thua? Ku të duash të vesh, më ndilë për jashtë të paguaj unë gjopën. Ore, qa justifikimi do shkruash të leje daljes? Që do dalë të blej cigare dhe prezervativa. Po ti se pi cigarin? Po pse se mos po që gjohën? E,